Zoti Çani, ju falenderoj për intervistën. Kënaqësia është e imja. Mendoj se ka qenë një ditë ngarkuar kjo e sotmja. Në fakt ishte mjaft interesante, sepse takova shumë gazetar shqiptar dhe patëm një drejk shumë të mirë. Mora shumë pyetje për OTP, OTP Albania. Ishte interesante t'ju prezentohesha. A është çdo ditë ngarkuar si sot? Çdo ditë është kaq e ngarkuar. Punoj relativisht shumë, por zakonisht nuk ka drejk, kështu që kjo ishte një ditë veçantë. Nëse dikush lexon për ju, duket se gjithë jeta juaj ishte dedikuar OTP-s. Sa e rëndësishme ka qenë OTP-ja, pra kjo bankë për ju? Nuk mund të them që gjithë jeta ime është OTP-ja, sepse në jetën time janë fëmijët. Padyshim që fëmijët janë më të rëndësishmit. Është futbolli. Kam shumë kompani private në fushën e buqësisë dhe ushqimit. Por keni të drejtë, shumica e jetës ime i dedikohet OTP-s. Dhe sa po ja thash kolegëve tuaj që isha 14 vjeç kur erdha në Budapest për shkollën e mesme, e cila ishte specializuar ndaj bankave, dhe aty për herë të parë u bëra pjesë e OTP-s. Në atë kohë ishte një bank në pronësi të shtetit, apo jo? Po, sigurisht. Në atë kohë ishte një bank në pronësi të shtetit. U privatizua në udhëheqjen time në 1995, ndërkohë që punoja në Ministrinë e Financave, mbikëqyrja OTP-në, dhe më pas, në 1992, ju bashkova OTP-s. Aktualisht, banka është e pranishme dhe në Shqipëri. Pse nisët të investonit jashtë? Dhe përse në Shqipëri? Përse Shqipëria ka qenë interesante për ju? Si fillim, nëse do të shikoni procesin e përvetësimit, Ungaria nuk është një vend i madh. Ka një popullsi prej 10 milion banorësh. Nëse do të rritesh veprimtarinë, duhet të shkosh në vendet e tjera. Zhvilluam shumë diskutime me bordin e menaxhimit, se cili shtet përshtatet me strategjinë tonë. Por, si pas mendimit tim, kjo pjesë e Evropës, Ballkani dhe Evropa Qendrore Lindore kanë më shumë mundësi që të rrisin prodhimin e brendshëm bruto, pasi ka një penetrim të vogël të produktit bankar, si dhe ne kemi një avantazh në krahasim me bankat perëndimore, kur bëhet fjala për këtë rajon, sepse ne e dim se çfarë kërkon populli, çfarë lloj produktesh e shërbimes, e kështu me radhë. Kjo është arsye pse u përhapëm në rajon, në më shumë vende. Shqipëria është një vend shumë interesant. Mendoj se ka një potencial shumë të madh, pasi ka një vendodhje shumë të mirë. Është një destinacion shumë i mirë turistik. Dhe pritet të rritet shumë dhe njerëz të lidhur me biznesin. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse mentaliteti njerëzve përshtatet me biznesin apo jo. Pra, në përgjithësi, mendoj që është një vend shumë i favorshëm. Deri atëherë nuk mund të themi që jemi të zhgënjur, pasi banka jonë po operon shumë mirë. Jemi shumë të kënaqur me bledarin, CEO-n. Kjo është arsye pse vendosëm të blejmë bankën e dytë në Shqipëri. Jeni duke u rritur në Shqipëri, por në këtë botë bankash, cili mendoni se është çelësi i suksesit të bankës suaj? Ka shumë arsye. E para, jo vetëm në Shqipëri, por nga pikpamja globale. Në fillim unë ju bashkova bankës në maj të 1992. Në shtator të ati viti, ne hapëm një tender ndërkombëtar për të krijuar një sistem bankar të rësisht të integruar online të teknologjisë dhe informacionit. Pra, me njëherë filluam të modernizojmë bankën, gjatë dekadave të fundit, kur bëhet fjalë për digitalizim. Ne kemi qenë gjithmonë në pararoj jo vetëm në Ungari, por në përgjithësi në Evropë. Kështu vazhdon të mbetet situata tani. Kjo është arsyeja, për shembull, nëse shikonin llogaritë rrjetëse. Banka jonë zë 50% të tregut në Ungari, por në Ungari ka 36 banka. Të gjitha bankat e tjera janë perëndimore të cilat ofrojnë shërbime të mira. Megjithatë, ne mbajmë klientët tanë, si dhe të rrisim pjesën tonë të tregut, sepse ofrojmë shërbime bankare nëpërmjet telefonit, nëpërmjet internetit, si dhe kartë pagese të veçantë, e cila mundëson një sër shërbimesh, jo vetëm pagesesh. Këto i përshtaten kërkesave të njerëzve, dhe kjo është arsyeja pse kemi mundur të rrisim pjesën tonë të tregut.
Kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë është që ne ofrojmë një gamë të plotë shërbimesh bankare dhe jo vetëm bankare. Ofrojmë po ashtu mbështetje financiare njerëzve nëpërmjet huave, kredive për shtëpi e të tjera. Procedojmë në sektorin e menaxhimit, të sigurisë, të pronave të patundshme. Pra, ne kemi një larmi të gjerë produktesh. Më pas, ju bët pronari bankës. Lërmnit ju bëjt pyetjen në mënyrë të drejt për drejt. Ka shumë njerës që thonë se parat ruse fshien pas kësaj banke. Unë nuk jam pronari bankës. Do t'isha shumë i lumtur të isha pronari saj. Unë jam një pjesë e vogël. Por investitorët më të mëdhenj, janë investitorë ndërkombëtar, sidomos nga tregu anglo-sakson. Kompania franceze sigurimeve Grup AMA zotëron 5% të aksioneve. French insurance company has 5% and the rumor is always Ta se themet vin gjithmonë nga një familje. Nga ish antari i bordit të menaxhimit të Gazprom për para 30 vitesh. Gazprom management 30 years ago, Zoti Rahim Kulov, i cili lëvizi në Budapest. Pasi ishte CEO i sipërmarrjes së përbashkët të Gazprom me një kompani tjetër nafte. Gazprom and Molde Hungarian Oil Company. Ato importonin gazin nga Rusia, por ai person u largua nga biznesi i gazit dhe investoi parat e tij në kompani të ndryshme. Dhe dy djemtë e tij jetojnë në Hungari. Ata janë martuar me gra hungareze dhe fëmijët e tyre janë hungarezë. Dhe kanë nënshtetësi hungareze dhe kanë investuar në Hungari në shumë gjëra të ndryshme. Pra, ata së bashku kanë diku te 7-8% të aksioneve. Nuk kanë marrë ndonjëherë pjesë në ndonjë operacion dhe nuk kanë ndonjë rol në bordin e mbikëqyrjes apo menaxhimit. Ata nuk mund të delegojnë askënd. Pra, ky rast përdoret shpesh nga konkurrentët tanë për të përhapur thashë theme për OTP. Ne nuk kemi asnjë ndikim rus. Very usefully sometimes with our competitors to spread the rumors about the OTP. We don't have any Russian influence. Direkt në bank? Në bank. Duhet ju pyes, përveç bankës, keni ndonjë interes tjetër në Shqipëri? Ju keni investime në ushqime, në buqësi, keni shumë investime. Duket se jeni shumë të interesuar për këtë fushë. Tani për tani nuk kemi si bank. Në mënyrë private, siç u përmenda, kam interes te buqësia, te produktet e bulmetit, te biznesi i mishit, i pulave dhe i verrave po ashtu. Dairy business, meat business and poultry business also and wine business. So I can tell you that I didn't have Mund t'ju them që nuk kam pasur kohë të shikoj vërtet për të parë mundësi investimi në këtë fushë në Shqipëri. Kam po ashtu shumë investime në pasuri të patundshme. Shikoj vërtet dhe përpiqem të gjej më shumë mundësi në Shqipëri, sepse kam vërtet besim të Shqipëria. Because I really trust on Albania. So Albania is a very good Shqipëria është një vend shumë i mirë, ka shumë potencial. Rritja e PPB-së është shumë e mirë. Inflacioni është rritur, por shumë pak se vendet e rajonit. But much less than other countries in the region. Ne filluam nga hiçi. Ishim më të varfrit në vitin 1991. Kjo po ashtu ishte një mundësi për ne. A e keni vizituar Shqipërinë? E kam vizituar disa herë. Dhe hera e parë ka qenë në vitin 2000, kur ne donim të blinim bankat e kursimit në atë kohë. Por ato u fituan nga Raiffeisen Bank. Ishte shumë interesante kur rezultati u shpall nga shteti. Zëvëns presidenti Zoti Wolf, i cili është ende zëvëns i im sot, më telefonoi dhe më tha se ndoshta ka fituar Raiffeisen-i, nga që shpallja u bë në gjuhën shqipe, dhe Raiffeisen-i u përmend më shumë se sa OTP-ja. Raiffeisen was mentioned several times than the OTP. Ky ishte informacioni i parë. Dhe çfarë përshtypje keni për Shqipërinë, Zoti Çani? Tani më është një vend shumë ndryshe. Atëherë ka qenë shumë pak e zhvilluar. Kur blem bankën nga Societe Generale, u çudita. Ka shumë është zhvilluar. Më vjen keq pasi njohë dhe kam parë vetëm Tiranë. Kështu që nuk kam parë dot qytetet e tjera. Duhet të shihni jugun. Është shumë i bukur dhe ka potencial të madh të industrisë turizmit. Shpresa është të kthehet në industrinë tonë më të madhe në të ardhmen, më fitimprurse. Po për futbollin. It's a good question because just Kjo është një pyetje shumë e mirë, sepse të martën fituam kundër Anglisë 4-0 në shtëpinë e tyre. Dhe dy javë më parë i mundëm po ashtu 1-0 në Budapest. Also beat them in Budapest at 1-0, so it's and football is going
Futbolli duke se po shkon mirë. U bëra president i federatës. Është një pasion që ka fëmijëria juaj? Yes, yes, you're very young. Po, po, që kur kam qenë shumë mirë. Futbolli ishte thjesht një pasion kur isha më i ri. Hungaria po luan shumë mirë, por jo si në kohën e lavdishme të viteve 50. Si vitet 50, por Puskas, Kosic dhe emra të tjerë të mëdhenj. Yes, it's right and keni të drejtë, por nuk ka qenë vetëm vitet 50, edhe gjatë viteve 60-70. Kishin në përgjithësi një ekip të mirë. Problemi është që shumica prej ekipeve zotëroje ose sponsorizoje nga kompani që ishin në pronësi të shtetit, ose nga ministri të ndryshme. Pas zgjedhjeve të lira, zgjedhjeve të para të lira, shumë kompani u privatizuan. Kishte një deficit të madh dhe ministrit nuk kishin para. Që prej asaj kohe, futbolli ra për një periudhë shumë të gjatë, dhe tani mendoj se jemi në rrugë të mbarë, dhe mund t'ju them që brenda 3 viteve, do të jemi mes ekipeve më të mira. Në botë? Në botë. Kaloni shumë kohë me futbollin? Shumicën e kohë se shpenzoj duke u marrë me bankën. Ky është angazhimi im kryesor. Më pas vjen futbolli, fëmijët. Shpenzoj gjithnjë më pak kohë me to, pasi të gjithë janë të rritur tani. Pjesën time më të vogël e kaloj me investimet e mia private, pasi ato i drejton djali im i madh. Çfarë marrëdhënie keni me paratë, zoti Çanji? Cila është marrëdhënia juaj me paratë? Nga fshati, shkuat në Budapest, u bët i famshëm dhe i pasur. Si e ka ndryshuar paratë jetën tuaj? Preardhja ime është vërtet nga një familje e varfër nga fshati. Baba ime ishte gjithnjë i sëmurë, ndërsa mama ime punonte në kooperativa që prodhonin qylyma. Ishte e vështirë për të rritur. Për shembull, unë nuk dija të haja me thike piru. Shqiptimi im ishte shumë dialektor, njerëzit më qeshnin. Nuk ishte e lehtë, sigurisht që kisha shumë pak para. Ishte shkolla që ju ndryshoi jetën? Ishte shkolla. Si fillim, sigurisht që parat janë të rëndësishme. E pse, për shembull, nuk mund të ushqeni apo të udhëtoni, e të tjera, jeta juaj është ndryshe. Me gjitha të ka një nivel të caktuar që une arritë. Dhe pasi e kaloni atë nivel të caktuar? Shumë shpejt e arrita atë nivel, ku paraja nuk ndikon në jetën tënde, sepse bën të njëta gjëra dhe han të njëta gjëra dhe më ka lejuar të merrem me hobin tim më të shtrenjtë. Kam një katamaran dhe lundroj kryesisht në detin Adriatik. Dhe hobi im tjetër është gjuetia. Kaq. Por ju nuk e keni vizituar ende jugun e Shqipërisë me katamaranin tuaj? Kam kaluar disa herë. Vetëm sa keni kaluar? Asnjëherë nuk kam ndaluar në bregdetin shqiptar. Duhet të ndaloni herën tjetër. Plani im është të ndaloj në vende të ndryshme. Por paraja mendoj se është e rëndësishme. Por zë pjesë të vogël të cilësisë së jetës. Familja është më e rëndësishme se paraja, për shembull. Absolutisht. Familja është baza e gjithçkaje, e mendoj unë. Po, nuk shkoj drejt pasurisë. Sigurisht që jam me fat nëse kam sukses në biznes, sepse kjo tregon efikasitetin dhe mundësitë. Në pikpamjet ndryshme, Hungaria dhe Shqipëria kanë të njëjtën të kaluar dhe të njëjtën mënyrë ndryshimi. Si ka qenë ndryshimi i vendeve të Europës Qendrore pas rënies së regjimit komunist në vitet 90? Mendoj se vitet e para ishin shokuese, sepse tregu socialist fëlimentoi dhe shumica prej kompanive nuk ishin në gjendje të përgjigjeshin kërkesës së tregut perëndimor. Për të kuptuar tregun e vërtet. Absolutisht. Edhe cilësia ishte ndryshe. Për shembull, unë kam një vresh gjatë periudhës socialiste, sepse u themelua rreth viteve 1860 dhe kaloi në pronësi të shtetit pas luftës së dytë botërore. Gjatë periudhës socialiste, prodhonin më shumë se 10 milion shishe. Mund të merrni me mend cilësinë. Ndërsa tani më prodhojmë 2.5 milion, pra kemi 1/4 të prodhimit. Në fillim pati një goditje të madhe, dhe cilësia e jetës ra, dhe shumë njerëz ishin të pasigur për të ardhme. Por më vonë, hap pas hapi, kaluam të ekonomia e tregut, rrogat u rritën, dhe ekonomia u stabilizua dhe të gjithë mund të punojnë nëse duan.
the salaries increased and the economies were stabilized and everybody can work. Pra, jeta është më e mirë nëse shikojmë standardin e jetesës. Por po ashtu, nëse shikojmë demokracinë, demokracia është ndryshe, njerëzit janë të lirë, media është e lirë, sigurisht që situata është ndryshe në vendet të ndryshme të botës. Por parë së bashku, shikojmë një zhvillim të madh në këtë rajon. Different situation in different countries, but altogether there is a big development in this region. We are in a very difficult moment, let's say. Jemi në një çast shumë të vështirë në rang global, le të themi, sepse lufta në Ukrainë mund ndikojë çmimet dhe po ashtu ushqimin e njerëzve nëpër botë. A mendoni se kjo luftë mund ndikojë për keq jetën e njerëzve në Europë, pra ta përkeqësoj atë? Është duke ndikuar, por unë uroj që kjo luftë do të marrë fund së shpejti. Të gjithë kështu shpresojnë, por gjasat janë që ka për të qenë një luftë e gjatë. Do e shohim, por mendoj se çmimet nuk mund të jenë shumë më të larta nga që janë tani. Nëse shikoni, problemi i madh, ai furnizimi do të jetë në rregull në të ardhmen, edhe pse mund të kemi ca probleme me karburantin dhe disa ushqime. Si që shikojmë në Hungari, ka një inflacion të lartë, që është rritur në gjysmën e vitit, duke filluar nga viti i kaluar. Me gjitha të tani inflacioni po fillon të bie. Shpresoj që kjo do të ndodhi edhe në shtetet e tjera. Pra mendoni se ka për të stabilizuar? Po, inflacioni tani është diku te 10-11%, por në gjysmën e dytë të vitit, në tre mujorin e fundit të vitit, presim të zbres në 5%. Pyetja e fundit për ju, zoti Çanji, si është përditshmëria juaj, një ditë normale? Ditë normale varet nga dita. Përveç të dielës. Jo, strategjia ime është të punoj shumë nga e hëna në të njëjtën. Punoj nga ora 7-8 e mëngjesit deri vonë. Ndonjëherë deri në mesnatë. 7 o'clock, 8 o'clock, sometime until midnight. 8 të mëngjesit deri në mesnatë? Më pëlqen ta mbyll punën të njëjtën pas dite. Dhe të premten shkoj në fshat. Kohën në ndonjë prej kompanive të mia. Dhe më pas e kaloj kohën te shtëpia e gjuetisë. Pran liçenit Balaton. Mainly I'm staying in my hunting lodge or at the Balaton Lake. E vazhdoni gjuetin? Yeah, and during the weekend I ndërsa gjatë fundjavës ja biçikletës. Merrem me sporte dhe lexoj. Ndoshta dikush i cili po shikon këtë intervistë mund t'ju pyes. Njerëzit duan të bëjnë para që të mos punojnë. Ju keni para dhe punoni në të njëjtën mënyrë. Puna ime është ndryshe. Mua më pëlqen të punoj. Kjo punë është punë. Por është e nevojshme që unë të jetoj. Dua t'ju falenderoj për këtë intervistë dhe për kohën tuaj, zoti Çanji. Faleminderit. Faleminderit për pyetjet tuaja.